Me të vërtet ka rëndësi për neve dhe është pjesë e partneritetit tonë strategjik, po ashtu kemi edhe lidhjet kulturore, turistike, janë shumë të rëndësishme. Kontributi Turqisë në zhvillim rural përmes TIKAS, Agjenci Turke për zhvillim në zonat të ndryshme të Kosovës, neve ofrojmë bursa për të gjitha shtresat e shoqërisë në Kosovë që të studiojnë në universitetet turke, pra nuk ka të bëjë vetëm me bashkëpunimin në mbrojtje, e them sepse konsideroj se kemi tani një narrativ të rrem që kanë vrejtur në disa vende që Turqia është vetëm partner në mbrojtje për Kosovën. Ky nuk është rasti. E dyta, ky bashkëpunim në mbrojtje është bashkëpunim në mbrojtje, nuk është kundër asnjë palë të tretë. Pra kuptimi i jon është që FSK-ja, Forcat e Sigurisë së Kosovës, do duhet të kompletonin tranzicionin në pajtim me kornizën e NATO-s dhe njëjtë si shtetet anëtare të NATO-s, neve ndihmojmë FSK-n që të arrijë këtë tranzicion. Pra është pjesë e kësaj, dronet, sisteme tjera, të armëve, neve kemi ofruar trajnime, kishim bashkëpunim shumë të mirë me FSK në çështje të ndryshme dhe po ashtu duhet ta shtoj që edhe neve kemi përfituar nga trajnimi i FSK sepse Kosova ka qenë një ndër vendet e para që ka dërguar ekipet për shpëtim dhe hulumtim që ka dërguar në Turqi me rastin e termeteve dhe këta ishin antarë të FSK që ishin trajnuar këtu në Prishtinë dhe edhe Turqia po ashtu kështë e kontribuar në këtë. Pra, është një loj rrugë me dy korsi, kisha thënë, në dy drejtime dhe kisha thënë, parësaj përket shqitje se sistemeve të tjera të arve në kështë në gjithën tonë tani. Nëse palja kosovare ka nevojat e caktuara, mund të drejtojt antareve të ndryshmet NATO së përfshirë dhe Turqinë dhe pastaj kompanit mund të vlerësojnë, por tani nuk është në agendë dhe nuk besoj se nuk është asë në agendën e takimit që ju përmendet. Një tjetër epizod se kishtë nëzitur shumë debate në Kosovë ishte kjo mbajtja, ndalja dhe pastaj edhe ekstradimi i 6 shtetasve turk që ishin akuzuar. Ishin gulenist dhe kishim një rast me ish shefin e Agjencisë Inteligjencës e Kosovës, Driton Gashin, i cili fundi është dënuar me 4 vjetet e të muaj burgim për të, si që quajnë, deportimin e paljeqshëm të këtyre qytetarëve. Pra, cili është komenti juaj për këtë? Pra, mbi të gjithat kjo është vendimi i gjykatës e shkallës e parë, me sa diun edhe kuptimi si është këtu, pra, është i hapur mund, është i hapur mundësia e apelimit dhe natyrisht neve respektojmë vendimet e gjyqësorit, si në Kosovë, si në vende tjera, sepse presim që të respektojnë edhe vendimet e gjykatave tona në vende tjera. Pra, nuk është duhur që të komentoja vendimin. Me gjithat, mund të them se këta 6 antarë të fetos janë antarë të një organizatë terroriste dhe ishin ekstraduar në Turqi mbi bazën e vendimeve të gjykatave në Turqi. Ishin 5 dhe një ishte raportuar se ishte deportuar gabimisht. Ishte gabuar dhe identiteti. Është sharuar kjo çështje në Turqi? Besoj se janë që të 6-tit. Pra, kishin akt akuza nga prokurori dhe është bërë një ankesë në arrestim dhe mbi bazat e kësaj. Ata ishin ekstraduar në Turqi dhe më pastaj ka vendime gjyqësore për këtë. Por, kjo organizata terroriste feto, neve, nuk luftojmë me popullin në fakt, do të them. Ata njerëz janë antarë, por neve jemi duke luftuar organizatën dhe mendojmë se kjo organizatë terroriste nuk është kërcënim vetëm për Turqinë, por po ashtu para qëtë kërcënim për vendet ku funksionojnë përfshirë edhe Kosovën. Dhe duam, kemi një kornizë institucionale të takurduar ndërmjet dy palëve që të luftohet kjo organizatë terroriste. Nuk ka të bëjë vetëm me atë tentim puçi në vitin 2016 në Turqi, por antarët e fetos në vendet ndryshme të botës përfshirë të Turqin bëjnë disa aktivitete për të finansuar terrorizmin, shmangen nga tatimet, pastrimit, parave, pra është pjesërisht aktivitet e krimit organizuar. Dhe ka ndodhur, kishin operacione edhe në Kosovë? Po, sepse duhet të them,
shkollat, kompanit dhe institucionet fetare që përdorin si një lloj maske për të fshehur qëllimet e tyre të vërteta janë mbi të gjitha për të pastruar parat ose për të ofruar burime financiare. Për shembull, në Shtetet e Bashkuara, nëse nuk gabojmë, vitin e kaluar, FBI ka nis hetimet lidhur me disa shkollat në shtetin Ohio, në SHBA, po ashtu edhe vende tjera. Kanë ndërmarë veprimet të ngjashme.